Megjithëse rreshjet kanë pushuar, rruga drejt fshatit Obot në njësinë administrative Ana e Malit vijon të jetë bllokuar nga uji. Për të hyrë në brendësi të fshatit përdoret makina e ushtrisë. Edhe furnizimi banorëve me bukë bëhet me kamionin e ushtrisë. Unë sapo ula bukën në fshatin Obot, bukën e ula me makinë ushtrie sepse nuk mund të kalohet në rrugë sepse uji është mbi 1 metër. Dhe kështu familjet kanë mbetë izoluara totalisht. Forcat e njësisë ushtarake të Vau të Dejës prej disa ditësh janë dislokuar në zonë për të ardhur në ndihmë banorëve 24 orë pa ndërprerje. Ti forcat armatoshe 24 orë në stop në dispozicion të komunitetit, kena transportu në zonësit e shkollës, kena transportu grupe shtetësore, që janë këtë ndihmës shtetësore që vinë këtu për të interesu për popullsinë. Kena transportu njerëz që morën në bazë ushqimore dhe furnizime nga qendra. Mbi 70 cm është prezenca e ujit në rrugë. Banorët tonë se shtëpit nuk janë dëmtuar, por në ujë ndodhen tokat bujësore dhe ushqimi për gjone gjallë, të cilat janë shkatruar tërsisht. Ata kërkojnë vlerësimin e dëmeve. Fshati Obot është i rrethuar ditën edhe natën. Çdo gjë që kanë të mjallën, çdo gjë po shkëndam. Si farazieri, lulume, asta, lakna, sera, edhe kush prej shiveriet nuk po vjen më në po. Mojnë e pishëm jenë atë zero. Asë kargë është me në pujtë pishëm, asë i bukë për shtime në pujtë pakët. Përmirësimi i motit ka ullur nivel në ujtë e uraj Baçalëkut, dhe nëse rreshjet nuk rifilojnë, në Obot do nisë normalisht lëvizja mjeteve dhe banorve.